Mirëmëngjes Flavia. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë, kohë të vështira po kalojmë, megjithatë deri tani besoj që jemi dhe mbetemi pozitiv, që do ta kalojmë, do ta kapërcejmë edhe këtë moment të vështirë edhe shpresoj më të mirën për ju, edhe për të gjithë dëgjuesit. Ndërkohë që Kohë të vështira përshëndeten, por sigurisht gjatë kësaj periudhe janë vënë re edhe rastet më të shumta se zakonisht të ushtrimit të dhunës në familje. Mund na flasësh pak për këtë situatë gjatë periudhës së pandemisë, sa është rritur, si është rritur, në të shkallë ka shkuar si fenomen? Faleminderit që më rënë mundësinë. Unë sapo nisa të thoja pikërisht të gjë. Unë nuk kam statistika konkrete për momentin nga autoritetet të cilat merren me këto. Megjithatë, periudha e pandemisë, periudha e mbylljes ka krijuar dhe ka rritur më shumë intensitetin e dhunës me bazë gjinore apo dhunës në familje. Dhe ajo çfarë ka bërë më të vështirë këtë fenomen, sepse ne të gjithë duhet ta pranojmë që ky është një fenomen që ekziston në shoqërinë tonë, ashtu siç ekziston edhe në shumë shoqëri të tjera, pra nuk na bën ne shqiptarët ndryshe ose më dhunues se sa popuj të tjerë. Megjithatë, secili nga shtetet, secila nga shoqëritë e adreson në mënyrën e vet. Dhe ajo çfarë doja të thoja është që periudha e pandemisë e ka bërë më të vështirë sepse duke qenë njerëzit të mbyllur brenda, rriten edhe ndërveprimet familjare, në qoftë se një dhunues më përpara mund të harxonte më shumë kohë jashtë, kthehej në shtëpi, tash në kohën e pandemisë ishte i detyruar nuk e di nëse mund ta quajmë ashtu, po duhet detyrimi i njerëzve për të ndënjur brenda. Ne të gjithë kemi ndjer një lloj presioni edhe një lloj lodhje, qoftë edhe psikologjike, nga fakti që ne nuk mund të dilnim jashtë. Dhe kjo i bën gjërat më të vështira. Dhe ndërkohë i ka limituar ose i ka kufizuar gratë të dalin dhe të kërkojnë ndihmë, ose të flasin me njerëz, të flasin me specialistët e fushës, qoftë edhe të shkojnë në spitale dhe të marrin ndihmën e parë nëse ato janë të dhunuara apo ta raportojnë atë. Sigurisht. Ndërkohë do të pandemia ka krijuar. Po, të lutem mbaroj Egla. Pandemia ka krijuar një lloj kështu tenxhere me presion, doja të thoja, sepse gjitha gjërat janë aty brenda dhe janë duke zjerë. E vërtetë. Dhe mendoj që kjo është një situatë për të cilën ne të gjithë kemi një rol për të luajtur. Ne të gjithë mund të bëjmë diçka. Kjo ishte edhe një nga arsyet që unë mora iniciativën gjatë verës për të bërë diçka në mënyrën time, sepse unë ndjeva që duke qenë një person, një qytetar me një lloj përgjegjësie për atë çfarë ndodh, jo vetëm brenda familjes time, po edhe rreth meje, edhe në shoqëri, mendova që do të ishte një mënyrë për të rritur këtë ndërgjegjësimin, sepse pa shkuar ke dhuna, unë besoj shumë fort tek parandalimi. Pra ne kur kemi shkuar ke dhuna, sigurisht ne na duhen ligje, sigurisht ne na duhen edhe organe ligjzbatuese për të zbatuar këto ligje, për të marrë masa dhe për të adresuar fenomenin, sepse nëse ti ke një dhunues i cili nuk largohet nga familja, ai mund të kryejë një vrasje dhe ne kemi plot raste të tilla. Dhe kemi vrasje të ndodhura përgjithsisht, dhe ironia e fatit dhe qesharaksia e Shqipërisë është që shumica e vrasjeve ka ndodhur në kushtet e urdhrit të mbrojtjes. Do të kaloja më një herë te avokati Kujtimi Ibro. Mirëmëngjes avokat. Pyetja është, ne ligjet përgjithsisht i kemi spektakolare, cilësore, të përkthyera bukur. Çështja është si do të implementohet dhe si do të mbrohen ta familjar viktima të dhunës në familje. Nuk do doja të thoja gra, ta theksojmë mirë, nuk po flasim vetëm për gra, ka prindër, ka pleq, ka të moshuar, ka tek tuk edhe në burr që dhunohet në familjen e vet. Flavia, mirëmëngjes gjithë. Për sa i përket dhunës në familje është një problem shqetësues në shoqërinë shqiptare tashmë. Ligji i parë që ka dalë për dhunën në familje është i vitit 2006. Me 18-12-2006, i cili ka pësuar ndryshimet her pas hershme. Por ndryshimet e fundit, më të fundit janë të vitit 2018, që dhe vendimi dhe ligji i fundit numër 125 i vitit 2020, që për përmirësime për ligjin në dhunën në familje. Përkufizimi i parë është që fjala dhunë, çfarë kupton fjala dhunë në familje, është bëjmë një përkufizim të saktë të fjalës dhunë, që është veprimi dhe mos veprimi i personave të njëjtës familje ose të rrethit familjar, sipas kodit familjesh, që presupozon në cënimin e integritetit fizik, integritetit social, integritetit psiqik, integritetit
seksual, integritetit social-ekonomik, që bën që ky ligj të jetë adoptuar në kushtet të cilat jemi. Çfarë ndodh me ndryshimet ligjore të fundit fare që kanë ndodhur, janë bërë ca ndryshime për sa i përket pjesës së rehabilitimit, pjesës së ankimimit, të pjesës procedurale që i takon për anën legislative. Dhe ndjehemi në një fazë ku ligji vepron, kemi problematika shumë të mëdha për sa i përket dhunës familjen, sidomos marrëdhëniet me gjykatet, marrëdhëniet me të miturit, marrëdhëniet mes personave me aftësi të kufizuar. Pra është një fushë ku bën shteti sikur punon, domethënë. Po, është një fushë që duhet shumë vëmendje e madhe, pasi problematikat gjithë janë në rritje, jo vetëm për shkak pandemisë, kemi pasur edhe para pandemisë, pandemia vetëm se ka arritur këtë gjendje, domethënë e ka caruar edhe më shumë, për shkak se dihet tash me problemet familjare që kanë shqiptarët, pjesat e divorcuara, domethënë familjet e divorcuara janë një problematik jashtëzakonisht të tmerrshme për sa i përket marrëdhënieve në çift ose marrëdhënie me fëmijë të divorcuar, ku në një anë bëhet presione nga ana e dy familjarëve, si e gruas si e burrit, dhe këto janë probleme të prehta sociale. Okej. Zoti Ibro, a shpjegojmë pak të masën e marë kush ushtron dhunë do të largohet nga shtëpia? Flasim pak në lidhje me të. Po, tani me ndryshimet ligjore, me urdhrin e menjëhershëm të mbrojtjes nga gjykata, çdo person që ushtron dhunë familje të largohet në mënyrë të menjëhershme nga banesa ku ata jetojnë. E vërtetuar kjo nga? E vërtetuar kjo nga ana e policisë, nga ana e personave që bëjnë kallëzimin. Me mjek ligjore të gjitha. Po, me ekspertim ligjor, pastaj do flas për ta vërtetuar. Çështja është, zoti Ibro, kujt i dërgojmë këta dhunues? Si? Dhunuesit ku i dërgojmë? Si ndodh procesi i spostimit? Tani procesi i spostimit është një proces shumë delikat, për sa i përket sepse futen në lojë shumë institucione, siç është Ministria e Shëndetësisë dhe Çështjeve Sociale, siç është Policia e Shtetit, siç janë njësitë e qeverisjes vendore, siç janë drejtoritë e shërbimeve sociale, pra janë një sër institucione që merren me këtë pjesë. Atëherë ta marrim nga fillimi, çfarë ndodh që në momentin kur vërtetohet që dikush në një familje ka ushtruar dhunë? Dhunë mbi një normë të caktuar, sepse një shpull nuk besoj se quhet konsiderohet ushtrim dhune, apo jo? Apo edhe kjo përfshihet? Jo, edhe ajo përfshihet. Edhe ajo përfshihet. Do me thënë, ta shpjegoj mirë, nëse dikush në nxemje e sipër i vërvit një shpull një familjarit të tij, ai mund të rrezikojë largimin nga banesa? Po, patjetër. E qartë. Nëse familjari e denoncon, kuptohet. Në rast se familjari e denoncon, ai dhe provohet, dhe sigurisht provohet. Sepse ka një diçka që t'ju shpjegoj pak. Ka 2-3 raste për masat e parandalimit, pra janë 3 momente kyçe. Masat parandaluese që merr Policia e Shtetit që vepron në mënyrë të menjëhershme, pra e ka me ligj masat parandaluese deri në lëshimin e urdhrit të mbrojtjes. Pra ka 3 faza: masat parandaluese, lëshimi i menjëhershëm i urdhrit të mbrojtjes dhe urdhri i mbrojtjes. Këto janë 3 faza që vendosen për pjesën e dhunës së familje. Masa e parë, që është masa më njëhershme e urdhrit të mbrojtjes. Çfarë do të thotë? Për personin që nëse është person i mitur, zbatohet nga gjykata ose nxirret urdhri nga gjykata për 24 orë, për subjektet të tjera brenda 48 orëve. Në rast se për veprime të shpejta, Policia e Shtetit ose Policia e Rendit vepron në mënyrë të menjëhershme vetë, me iniciativën e kushtit flagrant, vepron vetë derisa referon çështjen në organet e prokurorisë sipas kodit procedurës penale. Ç'do të thotë kjo mund të shkaktojë drama sociale. Unë do doja menjëherë të kalonim te psikologja Almeda Xhaferi në fakt mbi të gjitha për të kuptuar dramat sociale dhe psikologjike që mund të shkaktojë kjo ndërhyrje në familjen shqiptare në atë strukturë që sado distopike dhe jo funksionale mund të agravohet akoma më tej. Mirëmëngjes Almeda. Ju falenderoj për ftesën, është kënaqësi të jem në Kafe Sheta. Mirë se erdhe. Së pari do doja të ndaj me ju pak opinionin tim lidhur me ligjin në fjalë. Më vjen keq që nuk pata mundësi ta dëgjoja gjatë gjithë kohës avokatin dhe ndjes nëse bëhem përsëritse. Nuk ka problem. Sa i përket gjykimit tim mbi ligjin, unë e shoh si një masë rregullatore përforcuese në ndihmë të parandalimit. Pra pesha kryesore që ky ligj ka është që të parandaloj dhunën në marrëdhëniet familjare edhe me anë të efekteve psikologjike. Pra, sot flitet që dhunuesi, pa çka nga gjinia, mosha që ai ka, ku përfshihen
dhunus të dyja gjinive, ku përfshihen dhunus të mitur me anë të këtij ligji. Në momentin që shkaktojnë akte të dhunës, viktima e kësaj dhune denoncon dhe në mënyrë të menjëhershme policia ndërhyn. Më fal, ju lutem një moment, dhunusi mitur, thatë ju, do më thënë, nëse një i mitur godet prindin e tij, mund të përjashtohet, mund të nxirret nga shtëpia? Po, dhe kur kemi fjalë dhe kur themi të mitur, këtu duhet i referohemi 14 vjeç e sipër. Edhe adoleshentëve që mund të jenë pa bërë 18 vjeç apo sapo mosha 14 vjeçare është mosha e nga 14 deri në 18 vjeç. Pra, i referohemi këtyre të miturve që shpesh pjesë edhe të grupeve kriminale apo janë përdorues të substancave narkotike, kështu që dhe niveli i agresivitetit brenda marrëdhënieve familjare është shumë i lartë. Megjithatë, Almeda, të lutem, pyetja ime kishte të bënte me diçka tjetër. Ne e dimë realitetin në Shqipëri. Të sqaroja pak efektet pozitive të ligjit para se të kalonim tek problematikat. Kjo për një sër arsyesh. Unë në gjykimin tim, pavarësisht vështirësive që ka në formën e implementimit të këtij ligj, sepse jemi ende në fazën ku ligji ka dalë, po nuk janë ngritur institucionet për të akomoduar dhunusit. Dhe është menduar që përmes bashkëpunimit me njësitë e qeverisjes vendore, aty ku ka qendra sociale dhe flasim në qendra të mëdha urbane, siç është Tirana, mund të akomodohen përkohësisht dhunusit në momentin që kryejnë aktet e dhunës, automatikisht ndërhyn policia, koordinon me njësinë e pushtetit vendor dhe shkon në një qendër sociale deri në momentin që gjykata pasaj do t'japë një vendim. E kuptoj. Në gjykimin tim kjo është një masë shumë e mirë e cila frenon për shkallëzimin e dhunës. Çfarë ndodhte më përpara? Më përpara ndodhte që viktima merrte atë letrën e urdhrit të mbrojtjes, jetonte në të njëjtin ambient familjar me dhunusin dhe derisa gjykata të vazhdonte me procedurat e divorcit apo hapa të mëtejshëm, kemi parë edhe gra që janë vrarë me urdhrin e mbrojtjes në xhep. Po, e cituam pak më herët. Duke jetuar në të njëjtin ambient familjar, prandaj thash ndjes nëse janë përsëritse, ka shumë gjasa që dhuna të përshkallëzohet, ku dhunusi edhe ta merret për shkak se ndaj tij është bërë një denoncim. Do doja të ndaloj një sekond, Almeda, nëse më lejon, tek një teknikalitet para se të vazhdojmë me problematikat që ka një ligj që, me thënë drejtën, duket sikur në parim është i mirë dhe e mbron viktimën, por ka xhepa të çuditshëm. Avokat, të lutem, një pyetje. A kjo është nxjerrja nga shtëpia? A nuk është në një farë forme e para shkelje drejtave të njeriut, shkelje drejtës pronës, shkelje drejtës për të shfrytzuar pronën tënde? Jo, sepse është e përkohshme, Flavio, është e përkohshme. Pavarësisht përkohshmërisë, vendimi me Gjoni pak. 2 javësh është gjykata ajo që do të vendosi pasaj se çfarë do të ndodhë. Po ndërkohë ka ndodhur një dramë ndoshta më e madhe në një familje se sa ajo që nëse niset edhe nga një akt shumë i vogël. T'ju bëj një korrigjim sa i përket fenomenit të dhunës. Është për të ardhur keq që në 2020 ne diskutojmë është apo jo shpull dhuna. Dhuna së pari nuk fillon direkt me atë dhunë fizike. Dhuna fillon me element psikologjik të saj, ku viktima fillohet i cënohet vetvlerësimi, i cënohet identiteti, i cënohet integriteti i saj moral. Personaliteti e tjetër. Pasi është abuzuar në mënyrë sistematike me dhunë psikologjike dhe verbale, fillon me atë një shpull që duket një hiç mosgjë dhe përshkallëzon pasaj në ato nivele ekstreme. Të gjitha format e dhunës janë shqetësuese dhe duke punuar në parandalimin e tyre ne mund të zgjidhim probleme. Një pyetje që mua më vjen normale. Ndërkohë që në shtëpi në një familje mund të dërgosh një fëmijë, një të mitur 2 javë larg familjes për shkak të një shpulle. Po në parlament që krifen, rrihen e shahen, e dhunohen gjithve ne. Normale më vjen pyetja normale. Qëse me familjen është marrë deri në detaj ky ligj. Do me thënë, si po sile çfarë i thotë, jo, nuk e kam për replik me ju lutem, mos më keq kuptoni, është një reagim normal, Prandaj. Do me thënë, merret me filigram, merret në detaj me familjen dhe ndërkohë, se mua më duket se është një ligj që ka disa problematika. Po, Almeda, vazhdo.
nëse ju më keni ftuar këtu për të folur sot për ligjin, për anët e mira dhe të këqija që ai ka për lidhur me marrëdhëniet e dhunës në familje, le të flasim për këtë. Nëse më keni ftuar të bëj politik dhe të diskutoj për politik, vazhdo me diskursin tënd, s'ka lidhje. Ishte një ndërhyrje, nuk ishte personale. Të lutem, vazhdo të gjithë lejen. Të lutem, mos e keq kupto. Unë këtu jam e ftuar si psikologe, nuk jam e ftuar as si politik bërse, sepse nuk jam. Armina, nuk e kisha me ju, po ta shpjegoj dhe njerë, nuk e kisha me ju. Ishte një ndërhyrje, ndoshta jo shumë profesionale, por që besoj që ka dhe të tjerë që ka lexuar. Një përgjigje profesionale. Patjetër, ju lutem, koha është e juaj, vazhdoni. Faleminderit shumë. Lidhur me ligjin, ligji ka një sër problematikash sepse nuk janë menduar ende fondet apo buxheti i nevojshëm për të alokuar për ngritjen e institucioneve akomoduese në radhë të parë. Dhe kjo është vështirësia kryesore që ky ligj ka për të implementuar. Megjithatë, duhet kemi parasysh që gjithmonë janë ligjet ata që ndërtohen, pastaj në bazë të tyre lind edhe nevoja për të alokuar, për të gjendur fonde, për të implementuar ky si ligj. Me të gjitha vështirësitë që ka, sepse unë e shoh efektiv ndoshta në qendra të mëdha urbane, siç është Tirana apo qytete të tjera që kanë qendra sociale. A është e mundur që ky ligj të zbatohet, po themi në Bashkinë e Patosit, Bashkinë e Rogozhinës, aty ku janë qyteza të vogla dhe ka një mungesë institucionesh për shkak të numrit të vogël të popullatës. Unë nuk po them që ky ligj është i jashtëzakonshëm dhe ka zgjidhur të gjitha problemet që krijon dhuna në familje. Ajo që unë po theksoj është që ky ligj ka një efekt të jashtëzakonshëm në reduktimin, në parandalimin si mjet presione. Qoftë me anë të ndikimit psikologjik që ka të dhunues. E qartë. Të lutem, Almeda, nëse na lejon ta shpërndajmë pak diskutimin se kemi edhe të ftuar tjerë, para se të jap fjalën Egles, të lutem Egla më mirë kuptohet për të kaluar një sekond vetëm tek avokati. Çështja është, avokat Ibro, a nuk është ky ligj edhe një mjet nga eksperienca jote me problemet familjare, një mjet i shtuar presioni edhe për keq, një mjet abuzimi? Ky ligj në një farë mënyrë rregullon deri diku marrëdhëniet, por nuk është një ligj perfekt, siç e përmendi edhe psikologja, për shkak se krijon shumë problematika në marrëdhëniet familjare, pasi një fëmijë i mitur, po themi, ose një person me aftësi të kufizura që mund të ushtojë edhe ai dhunë, ose një person i moshuar që mund të ushtojë edhe dhunë, si mund zgjidhet ai kjo pjesa e këtyre persona ku do shkojnë këta persona, sepse është shumë problematike dhe gjykata tregon shumë çektite në këtë raste, pasi cakton një afat kohor shumë të shkurtër, ose në raste të veçanta krijon një klauzulë të veçantë që nuk i largon fare nga shtëpia, pasi mund të garantohet në një mënyrë tjetër pjesa e mbrojtjes ligjore për viktimen. Pra janë problematika shumë të mëdha, sepse po e supozojmë një burr ose një i moshuar 80 vjeçar, ku mund ta çojmë ne këtë person, ose një të mitur në moshën 14 vjeçare që ka marrëdhënie me shkollën, një person me aftësi kufizuar. Pra janë një problematikë shumë e madhe që nuk janë rregulluar saktë me pjesën ligjore, përderisa nuk janë ngritur institucionet dhe problemi kryesor janë institucionet, janë aktet ligjore të cilat do të nxirren nga Këshilli i Lartë i Gjyqësor. Për avokat kemi institucione. Kemi institucione, por institucionet janë shumë të mbingarkuara për të pjesën e të miturve. Për të miturit kemi institucione dhe për të miturit unë e shoh shumë pozitiv këtë element në ligj, sepse ne ju japim mundësinë që të miturit të trajtohen. Ne kemi folur për efektet e parandalimit të dhunës, po gjithmonë e kemi patur fokusin të fuqizojmë viktimën edhe të trajtojmë nga ana psikologjike viktimën. Jam shumë dakord, po janë një numër rastësh, më fal. Me dhunuesin dhe ky ligj e vë theksin edhe tek trajtimi psikologjik i dhunuesit. Në këtë rast janë shumë duke institucionalizuar për një kohë që gjykata do e vendosi, i jepet mundësia për të rehabilituar dhe nga ana psikologjike, qoftë për të punuar me varësitë që kanë me rehabilitimin ndaj varësive, qoftë për të punuar psikologjikisht dhe për të rehabilituar. Psikologe me ngjo pak tani. Kjo gjë është pozitive edhe tek viktimat e moshave të tjera, ku tashmë dhunuesi është i detyruar me vendim gjykate të marrë këshillimin psikologjik për të rehabilituar. Në këtë kuptim, unë shoh që në fokus është vënë edhe dhunuesi, jo vetëm viktima. Po pra, tash më ngjo pak, lutem, më ngjo pak, më ndjek pak. Tani risitë e ligjit fundit fare janë dy: rehabilitimi dhe flas për pjesën ligjore, rehabilitimi dhe pjesa ankimimit, që kanë ndryshime kryesore, pavarësisht termave dhunuesit e ke parasysh është tjetër gjë, nuk janë terma që ja vlen për atë pjesën e ndryshimeve ligjore. Pra dy gjëra që ka ndryshuar ligji 125 tani është rehabilitimi dhe ankimimi, mënyrat e ankimimit të vendimit të gjykatës. Pra rehabilitimi tani me ligjin e ri ka një sër të mirash,
por janë në funksion të institucione shtrohet pyetja që të rehabilitohen. Për shembull, kemi shumë persona me dhunë familje për shkak të alkoolit, për shkak të drogës, për shkak të xhelozisë, për shkak të bixhozit. Pra, i kemi ne këto institucione që të rehabilitojmë gjithë ta persona të psikologjia për alkoolin. Gjitha institucionet dhe ky është një shqetësim i drejtë që të njëjtin shqetësim ndaj dhe unë nga ana profesionale si ju. Kjo është çështja. Që duket si një ligj shumë i mirë në parim, por është një pjesa tjetër e ligjeve. Po Egla. Kërkon fonde, kërkon para, kërkon investime për të implementuar. Po jo ta shajnë në tërësinë e vet ligjin. Le të themi që kërkon fonde dhe kërkon një investim të mirë financiar dhe ai ka shteti këtë mundësi në këtë moment që ne flasim për të investuar në këto elemente. Egla, një pyetje kam për ty, domethënë me siguri ke vetë dëshirë të ndërhysh, po pyetja ime është duke qenë se bëhet fjalë për qelizën e shoqërisë familje, gjithçka duhet parë me shumë kujdes. Prandaj bëra edhe atë krahasimin që ndërkohë kemi një dhunë tjetër, diku tjetër me familjen, kam përshtypjen që po egzagerohet, duke qenë se dhuna është vetëm njëra ose hallka fundore e një sër fenomenesh sociale të cilat nuk funksionojnë mirë. Do doja dija mendimin tënd për këtë problematikën e ligjit. Nëse e sheh të tjerë vetë. Unë do kisha preferuar që të kishim një qasje pak më pozitive përpara se ta paragjykojmë një ligj. Unë mendoj dhe jam e bindur që secili në një shoqëri të mirë organizuar ka rolin e vet. Pra ne kemi rolin e institucioneve si parlamenti apo edhe qeveria kur propozon ligje, po kryesisht parlamenti që ka përgjegjësinë kryesore për të hartuar ligje. Besoj që është një proces i cili nuk ndodh brenda 24 orësh. Pra ndryshimet e këtij ligji nuk kanë ndodhur brenda 24 orësh. Dhe procesi i ligjbërjes kalon nëpërmjet disa hallkash ku është edhe konsultimi publik, merret opinioni e me radhë. Pra unë nuk dua të paragjykoj ligjin. Jam e sigurt që ato deputete të cilat kanë qenë iniciatore, por edhe të tjerë deputetë që e kanë votuar, kanë pasur bindjen që për ndryshimet e këtij ligji janë të domosdoshme për shkak të një sër arsyesh, një relacion besoj që ato e kanë bërë edhe publik. Unë nuk dua të paragjykoj ligjin, sepse ne nuk mund të paragjykojmë ligjin pa e lënë ato të veprojnë. Po e diskuton. Pika e dytë që dua të them është që asnjë ligj në asnjë vend të botës nuk është perfekt. Prandaj dhe procesi i ligjbërjes është një proces i vazhdueshëm, në qoftë se ka problematika që hase rrugës, prandaj është dhe ndryshimi a mendimi i ligjeve. Prandaj ta lejon të. E treta, çdo institucion, pra le mos ja lëm barrën vetëm një institucioni që ka ligjbërës. Çdo institucion, çdo individ, çdo organizëm në një shoqëri ka rolin e vet. Pra, parlamenti ka rolin e bërjes së ligjeve. Kemi institucione ligjzbatuese të cilave do t'ju vjerë bara për ta zbatuar këtë ligj. Ju si media keni rolin tuaj për të promovuar, për të rritur ndërgjegjësimin, për të informuar publikun, jo vetëm për ligjet, por edhe për atë çfarë ndodh në shoqërinë shqiptare. Organizatat e shoqërisë civile kanë rolin e tyre, qoftë për të ofruar shërbime, qoftë për të rritur ndërgjegjësimin e me radhë. Dhe le ta them pak gishtin tek vetja. Le të flasim për atë çfarë çdo individ në shoqërinë shqiptare mund të bëjë për të mos arritur tek pjesa e fundit, pra tek dhuna. Siç juve shumë mirë e thatë, dhuna nuk është një fenomen që vjen nga qielli, edhe ndodh një ditë të bukur kur ti hap syt në mëngjes. Ajo është pjesë e ndërlidhur me shumë gjëra të tjera, me vështirësitë ekonomike, me vështirësitë sociale, me papunësinë, me kushtet e vështira, me mentalitetin shqiptar, sepse ne dim shpesh herë që në Shqipëri vazhdon akoma që gratë dhe vajzat të detyrohen të martohen jashtë dëshirës së tyre. Ne kemi në fenomene të tilla në shoqërinë shqiptare si martesa e vajzave përpara se ato të mbushin moshën e pjekurisë. Ne kemi në shoqërinë shqiptare abuzime të njëpasnjëshme dhe mentaliteti i nënave që ja u transmetojnë bijave që ti duhet të heshtësh, sepse kjo është roli jot, sepse ti ke shkuar te burri dhe tani ky është fati jot. Të gjitha janë gjërat për të cilat ne në mendimin tim duhet të fillojmë të flasim. Ne duhet të edukojmë sidomos brezin e ri që të fillojë të kuptojë që një vajzë edhe një grua, ashtu si edhe një djalë, ka të drejtë të bëjë çfarë të dojë me trupin e vet. Kur arrin një moshë madhore ka të drejtë të marrë vendimet e veta. Kjo është një gjë që ne duhet ta bëjmë. Një ndërhyrje, nuk e di nëse kemi kohë. Jemi skandal me kohën, Almeda, do më lejosh vetëm një pyetje në fakt që është personale dhe profesionale për secilin për jush nga këndvështrimi juaj. Ky ligj
që në këtë studio po e diskutojmë për mirë apo për keq, duke e marrë të mirëqenë që do të jetë absolutisht për mirë. Në çfarë mase do ta ketë incizimin për të shmangur qoftë edhe 1% të vogël të rasteve të dhunës në familje, qoftë edhe 1% të vogël të rasteve të ekstremitetit të dhunës në familje. Po e fillojmë me Almedën, Egla dhe në fund zoti Ibro për respekt të zonjave. Të parë, unë besoj shumë tek efektet psikologjike dhe besoj shumë tek forca që ky ligj ka për të parandaluar, pra për të reduktuar frika që mund të ketë ngjallur tek dhunusit. Kam përshtypjen që mund të uli pak edhe numrin e akteve të dhunës apo intensitetin e saj. Së dyti mendoj që ky ligj me gjithë vështirësitë që ne paramendojmë për implementimin, është shumë i mirë edhe pse edukon më tepër viktimat mbi të drejtat e tyre dhe të edukosh sot viktimat mbi të drejtat e pronësisë, automatikisht ti e ke fuqizuar. I thua tashmë është më e lehtë që ti të shpëtosh nga dhuna në familje, sepse ti nuk do dalësh në rrugë me atë urdhrin e mbrojtjes, po ti dhe fëmijët e tu do jeni të sigurt brenda këtij mjedisi familjar. Është keqbërësi ai që do të largohet. Kjo i jep më shumë forcë viktimave. Nga ana tjetër, mendoj që e redukton dhunën në familje disi ky ligj, qoftë dhe thjesht me ekzistencën e tij, sepse tashmë viktimat nuk do kenë më atë kompleksin që në momentin e parë që bjen në kontakt me një punonjës policie, që ndoshta e mendojnë që ajo vetëm një shpull nuk konsiderohet dhunë, që ndoshta e mendojnë që gruaja duhet të durojë dhe duhet të rrijë aty se burri gëzon më shumë të drejta se ajo, që ndoshta e mendon atë dhunën si elementin e fundit të pakonsiderueshëm, po në fakt të gjitha problematikat e një shoqërie nisin nga familja dhe kur familja është e pashëndetshme, abuzuese, dhunuese dhe neglizhuese, absolutisht këto problematika do përhapen në të gjitha sferat e shoqërisë, duke filluar nga parlamenti, do kemi një parlament jo funksional, agresiv dhe keqbërës mbi shoqërinë, sepse këta janë njerëz të palumtur që vijnë nga mjedise familjare disfunksionale, që janë rritur në mjedise disfunksionale dhe psikologjikisht nuk kanë se si të jenë të mirë dhe të jenë perfekt dhe të jenë të dobishëm për shoqërinë, kur ata kanë vetë psikopatologji të kësaj natyre, kështu që në këtë kuptim unë dua të jem pozitive dhe të them që po, ky ligj ka disa elementë shumë të mirë në parandalimin e dhunës. Se sa i aplikueshëm do jetë, çdo gjë në vendin tonë përkthehet në para, përkthehet në financa, ne e dim që jemi një vend me kriza ekonomike dhe sociale të jashtëzakonshme, po unë kam bindjen që nëse institucionet do kenë vullnetin e mirë për të aplikuar këtë ligj, qoftë edhe mekanizmi i referimit të rasteve do të funksionoj, mund të jetë e mundur që dhunuesi të referohet nga Bashkia Rogozhin në Bashkinë e Tiranës për një afat kohor derisa ai të gjejë. E qartë, është pjesë e implementimit ajo. Mesazhi është. Mendoj që nëse ne jemi strikt dhe themi ky ligj nuk bën dhe nuk funksionon, absolutisht vullneti jonë është ai që Gjithatë, një koment të shkurtër në respekt edhe të fjalës tënde, Armina, unë personalisht jam për ligjet të cilat i mshojnë dashurisë dhe kujdesit se sa e kanë suksesin e tyre të presioni dhe të frika. Kaq. Egla? Elga, Flavio, do të korrigjoj në fund Elga. Atëherë, sa minuta kam Flavio? Me sekonda po flasim. Nuk kemi fare. Do të mundohem të jem shkurt. Ju e përmendën në fillim të emisionit që unë kam bërë një libër ku kam sjell histori të vërteta të grave dhe vajzave, histori që ato kanë kaluar në lloje të ndryshme të dhunës dhe ja kanë dalë mban duke dalë nga rrethi vicioz. E kam bërë këtë sepse duaj që të sjell një frymë optimizmi dhe një frymëzim për gratë. Mendoj që ka shumë gra dhe vajza kurajoze atje. Në Shqipëri, të cilat janë një shembull shumë e mirë se si një grua apo një vajzë mund t'ja dalë mban edhe kur është në kushte të vështira apo është viktimë e dhunës. Ajo që unë dua të libri qartë internet. Ajo që dua të theksoj, sot dhe dua të përdor një shprehje të Einsteinit. Einsteini thot, bota nuk do të shkatrohet nga ata që bëjnë keq. Bota do të shkatrohet nga ata që rinë, duar kryq dhe nuk bëjnë asnjë gjë. Unë nuk pranoj që të jem e tillë dhe në qoftë se ky ligj apo çdo veprim tjetër i joni do të shpëtonte qoftë edhe një jetë gruaje, unë jam pro asaj. Avokat? Komenti fundit për ju?
Atëherë, Flavio, duke qenë se si që jeni dhe djeni të këtij ligji, por pika kryesore për mua është kjo. Çdo ligj krijon premisa për ndryshime ligjore për mirë, por në këtë rast unë për veten time jam pak skeptik për rastin e abuzimeve me këtë ligj, sepse në shumë raste ne kemi ndodhur gjatë praktikës punës tonë që në raste të veçanta janë bërë abuzime si nga ana gjykatës, si nga ana psikologëve dhe është një problem, është një komplerat i tillë që ne duhet të jemi shumë kujdesshëm pasi një shpull, një marrëdhënie e tillë do krijojnë shumë drama që neve pastaj na krijojnë probleme shumë të rënda gjatë kohës. Më shumë prish se sa ndreq. Tani shqetësuese, asnjë grua nuk denoncon bashkëshortin e saj për një shpull. Asnjë grua nuk prish familjen e saj për një shpull. Dhe është për të ardhur kishë në 2020 psikologe ne kemi pasur me ndjek pak lutem. Personalisht me ju avokat. Është Me ndjek pak. Një shpull nuk është dhunë. Dramat familjare vijnë për një shpull, po ç'është dramat familjare janë dramat familjare janë shumë të mëdha, po mos harro një diçka që ne kemi ndodhur. Dramat familjare. Ne kemi me ndjek pak lutem. Me ndjek pak, po me ndjek pak lutem. Që njerëzit kanë të drejta të barabarta që dhunë. Me ndjek pak lutem. Ne dim raste. Po me ngjo më psikologë, me ngjo pak. Për eksperiencën e vet personale me Me ngjo pak. Ne kemi pas raste. Çdo individ gëzon të drejtën të jetojë pa dhunë dhe ne duhet të logojmë fort. Absolutisht, po me ngjo pak lutem tani. Ne kemi pas raste abuzimet nga ana grave që kanë ndërcuar edhe burrat e vet dhe në fundit ka qenë një skandal i vërtet. Në konkluzione përfundimtare kemi arritur që ka qenë një skandal i vërtet. Ja shkatruar jetë njerëzish dhe gruaja ka bërë një denoncim. Janë raste sporadike këto, nuk janë raste sporadike. Dhe unë këtë po i mshoj. Si raste sporadike janë vërtetuar dhe besoj kanë mbajtur dhe përgjegjësi penale. Zoti Ibro, kam përshtypjen se mesazhi juaj është që ligji është i mirë nëse zbatohet me përpikmëri. Po, me përpikmëri që mos ketë abuzime. Unë i mshoj si avokat të pjesës së abuzimeve të ligjit. Dhe kjo është problematikë shumë e madhe, sepse ne kemi pasur raste kur është përbazuar në mënyrë të tmerrshme me këtë ligj, duke krijuar një skandal ose një dramë familjare të panevojshme, duke qenë se gruaja po marr një shembull. Gruaja ka vajur. Po jam dakord, po dhe njerëzit fronash të tjerë. Edhe nga ana e burrave janë në shifra katastrofike. Jo, atë mund të them diçka pozitive. Kam përshtypjen se asnjëri nuk mund të thotë më asgjë, miq të dashur, ju kërkoj ndjes, ju falenderoj. Almeida, respekte për kurajon tënde profesionale dhe sigurisht angazhimin tënde edhe personale dhe profesionale. Egla gjithashtu avokat, zëri i arsyes edhe i njohjes Elga more. Pasha tashëm, si është me. Vetëm për lapsusin. Flavio, vetëm për lapsusin doja që të thoja diçka. Më mirë t'ja plek kesh. Do t'ja plek kesh, ko nuk ka. Kesh. Fillojnë 16 ditët e aktivizmit në dhunën e bazë gjinore. Kështu që komplimenta që e keni nisur kaq forte dhe kaq mirë. Unë mendoj që ndoshta me këtë panel do t'i rikthehemi në diskutimi për këtë ligj dhe për problematikat e tjera shumë shpejt, po për sot koha mbar. Ju falenderoj të gjithëve. Do ju japim Skype-et, zjeni me njëri tjetrin pas këtij emisioni, miq të dashur, do kalojmë publicitet. Falenderojmë Almeda Xhaferin, Elga Mitren, edhe Kujtimi Ibron, edhe Dori Dakën.